e cila është deri në peshën 90.7 kg. Dhe pa humbur kohë, e ftoi në skenë Lebogang Mashitoa. Roda që taftuim në skin edhe këndin e kush ga prizreni Kosovës me vendbanim në Nürnberg të Gjermanis eftuim Armen Gjojqe nga këndi i kajtën me një rekord prej 10 fitoreve 4 humbjeve dhe asnjë parazime në karrierën e tij nga Johannesburgu i Afrikës së Jugut Lebogang Mashitoa. Në këndin e kush me një rekord prej 16 fitoreve dhe 3 humbjeve i lindur në Prizren dhe me vendbanim në Nürnberg të Gjermanis. I përcjellur sonte nga trajneri i tij Jürgen Brema, shumë herë kampion i botës. Jürgen! Këndi kush është për Armen!
George! Gjyqësori ringu do të jetë Floren Berisha. Të nderuar miq të TV1 dhe Telkos Kosovë, vazhdojmë me transmitimin e drejt për drejt nga stadiumi Fadil Vogti këtu në Prishtinë në spektaklin e boksit që organizohet për Robin Krasniqin, dueli kryesor që do të vijë vetëm pas pak sepse kemi duelin numër 7 të mbrëmjes së sonte me Arment Xhoxhaj. Djaloshi nga Prizreni me vend banim në Nürnberg të Gjermanisë kërkon fitoren e 17. Është dueli 19-20, në fakt 19 duele në boksin profesionist, ka 3 humbje, 16 fitore. Për ball ka një garues nga Afrika Jugut. Ka nisur lufta me Xhoxhajn dhe Lebogang Mashitoa. Më njëherë të shojmë matje e forcave dhe dal nga dal e merë Xhoxhaj terenin për të kërkuar goditje në sakun e dëshiruar që kësa radhe vjen nga Afrika e Jugut. 8 runde i parapar të zgjas ky duel në këtë mbrëmje që vazhdon të sjell emocionet të pa funta. 7 duel i mbrëmjes. Sjell emocionet e para Xhoxhaj. I djalosh me një teknik shumë të mirë. Shojmë do të ketë tamam i kompletuar është Xhoxhaj. Bravo! Shojmë edhe ka peshën e dur në grushtet e tij. Mbas e spektakli i vërtet ka mbetur për duelin kryesor të Robin Krasniqit, por urojmë që edhe Xhoxhaj pse jo një knockout të sjellim ata emocionet e vërteta që përcjell sporti i boksit. Natyrisht ka patur djem kosovar me nga diaspora natyrisht që kanë boksuar dhe që nuk kanë atë përvojën e duhur dhe të madhe në boksin profesionist në kushte kur luftojnë për para publikut shqiptar këtu në Kosovë, në Prishtinë, në Fadil Vogri. Emocionet bojnë që fitoria të kërkohet ndoshta me maturi, pa rrezikuar të mundesh sepse këtu një humbje eventuale ka një shije të hidhur. Amo Xhoxhaj ka eksperiencë edhe para publikit kosovar, se ka boksu si amater për Prizrenin. E është tamo bokser i shkollur, atraktiv, i fort, trim. Ka boksuar gjithashtu edhe në disa evente të organizuara në qytetin e Pejës, kështu që nuk është i panjohur me terrenin vendas garuesi nga Prizreni që po tregon një teknik mjaft të mirë në këto momente, kërkon këtë të djathtë që asisi të kap cakun e dëshiruar, lëviz mirë aty garuesi nga Johannesburgu i Afrikës së Jugut. Urojmë që të përjetoj disfatën e 5 në boksin profesionist. Ja ky është momenti, një djathtë që e step kundërtarin. Nuk ndalet Xhoxhaj. Mirë bën aty edhe referi në ring Florin Berisha që nuk ndërpret ofanzivën e garuesit ton. Sa i kujdesshëm Xhoxhaj, edhe Sulman, po edhe din edhe më mbrojt. 10 sekundat e fundit të raundit të parë. Vërtet bukur të kombinuara, fatkeqësisht në këtë raund të parë nuk e kanë kapur ashtu si duhet. Përfundon raundi i parë. Luhet raundi i parë me Arment Xhoxhajn që tregon se vetëm fitoren ka në diskutim në këtë mbrëmje që zoti Afrimi vazhdimisht e ke përsëritur dhe bën mirë që thua nuk duhet të mendojmë dhe të futim në eufori se gjithçka është gati apo e lehtë sepse një lëshim i papritur kemi të bëjmë këtu me grushtin dhe një grusht të shashtrisë. Unë tham, ai që e në rengë, kur nuk bën në ndërsu me në shmu tjetërin, se dhe ai din di shka. Sigurisht që... Nuk ka bokser dopt. Si e në rengë aty nuk ka dopt. Qëtë luft, të gjitha, në fakt të shumica e sportive tjera, në të gjitha gjuhet e kanë atë shprehjen loj. Loja e futbolit, loja e shaut, loja e basketbolit. Në boks nuk ka loj. Jo, nuk ka loj. Po flasim për... Mujna mi thonë loj, po nuk ka loj, por i më shonë njëri tjetërit. Dhe me luft. E vla me këta goditje, me këtë forcë largë lojës, raundi i dytë, Xhoxhaj dhe Mashitoa.
Me njëre nisë ati ku e lanë të parin Gjogjaj kërkon që të bëj trafik një kash këtë duel për të sulmuar dhe për të kërkuar një fitore më të shpejt se sa 8 raundet e para. Por rjedhin 15 sekundat e raundit të dytë. Nga një majt kombinohet e djata e majta nga një shëdysh gjithkon nga me kroshe po sulmon tek sa kërkon të hap eventualisht një uppercut që din të jetë edhe fatal. Specialiteti i Robin Krasniqit, uroj da shohim sonte. Ja momenti, ja momenti, këto janë problemet e para, Gjogjaj edhe më të e bot Gjogjaj. Arrin të mbjetoj, ma shitoa, por kam përshtypin që do të intensifikohen sulmet e Gjogjajt, e shef të dridhur kundërshtarin. Mu për mbëlqen të Gjogjaj që nuk e merë me eufori, e jep, po jo mu lasdrua me lëshu durte me e i përnon. Tamam një shumë boksier modern. Modern. I koncentruar për të festuar atëherë kur ta kryej punën. Teksa shohim këtë të majtë dhe të djathtë që po dridhin jo pak kundërshtarin. Totalisht inferior në këtë round. Mashitoa. Bravo, bravo. Natyrisht edhe 29 vjeç është Gjogjaj, mosha i jep pikrisht edhe të ketë atë qëndrimin që thatë maturi në çdo veprim, qoftë edhe në momentet kur kundërshtari është përpara rënjes. Amo kjo është përparësitë e Gjogjaj se ka eksperiencë edhe si bokser amator, po edhe tash profesionalizëm është tamon bokseri i shkollum. Ky bilem unë këmë thonë u konë gjuna që u shkumë profesionalizëm pe arrit një rezultat në amaterizëm një kampionat evropian ose botëror ose olimpiod, po e ka para po që ashtu me shkunë natyrisht që si cili si cila kategori ka kok kvalitet, kok kvalitet është punëtuar, është trim, është gjitha i ko europianet dhe botërorët ti mundëson boksi amator, por edhe mbrëmje si kjo kanë atë knacin e duhur dhe natyrisht kërkon në base të ngjitet në lartësin e duhur për të synuar një titull nga kategorit e ndryshme që ekzistojnë në boksin profesionist. Teksa shohim ca kombinime të mira dhe dal nga dal me të vërtet po krijon një përparësi të duhur. Thot hajde vazhdo me goditjet Lebogang Mashitoa, por nëse vazhdon kështu Gjogjaj ka përshtypjen që nuk i shkruhet mirë garusit nga Afrika e Jugut. Është përgjigjur në këtë moment për herë të parë në këtë round të dytë Mashitoa me disa goditje që fare nuk kanë ndryshuar apo nuk kanë rrezikuar Gjogjajn. Teksa ky round duket deri te fundit sepse është mbyllur në këtë moment. Përfundon raundi i dytë. Në këtë iniciativë shohim këtu afrim mbase një goditje direkte mungoi për ta çuar në tapet. Ja shohim momentin u mbrojt lëvizi mirë realisht. Po po, çdo lëvizje është i bën mirë. I bën mirë sepse nuk mund kundërshtari gjithmonë me realizuar ato që apo don. Se hu koncentrimi tash kur të ishte me sulmu, livrit nuk mund e realizuar ato. Mirë po është absolut shumë më mirë është Gjogjaj. Uroj të jetë i tillë edhe në vazhdim, teksa shohim një qetësi admiruese te ai edhe gjatë pauzave. Merr me ngadalë si ka dhe diçka për të thënë Gjogjaj, një komunikim i tij me trajnerin, natyrisht e gjitha në interes të mënyrës dhe strategjisë që do përdorin në vazhdim të kësaj lufte. Raundi i tretë. Ka rëshqitur dhe ndal aty. Ka një rëshqitje, kërkon që gjithçka të jetë pastër, thot arbitri Florin Berisha. Një ndërprerje e shkurtë dhe sërish në aksion Gjogjaj dhe Mashitoa. Provon të shfaq potencialin e tij Mashitoa. E ka mbyllur mirë, tashmë jep një të majtë, kërkon të hap të djathtën. Bravo!
Ja, kjo është. Ky është momenti që kërkohet vazhdimisht. Afrohet nga dalë, Gjogjaj. Një djatë e fort. E ka shmangur në të kënë moment. Një ngatrim krahësh ka lënë të mbrohet mirë mashitohen. Edhe njërë Gjogjaj. Shumë të fort a goditjet. Një ofenzive ti. Kërkon të mbyllë para kohë këtë duel. Iniciativa absolute e Gjogjës. Nuk pire me mendus. Kundër shtorin. E donë poshtë këmbëve të ti. Garuesin nga Afrika e Jugut. Sa i koncentruar, shikojmë. Edin qartë se çka kërkon dhe rrugën për mes të cilës do të arri. Thjesht, dal nga dal, po e loth rivalin dhe ajo e vërteta pritet në momentën që vazhdojnë. Ja, ma! E kemi në poshtë. E arshitje, ma, pa. Nuk ka numrim që do të thotë që ishte rëshqitje. Sigur, ishte gjithmonë kur është poshtë rivali, publiku nuk ka se si mos të entuziasmohet. Ja, fro, Gjogja e kërkon të dekoncentrojë me këta levizje. Pavarësisht goditjeve të kopaskoshme të mashitoz, sheh punën e ti, vazhdon marshin. Arment Gjogja që në këto momente merë edhe mbështetje nga publiku. Është mbrojtë në këto momente si duhet mashitoa. Zdipse kam përshtypjen që ky meç më njërën se si lufton. Gjogja do të përfundoj para kohë. Dhe uroj të jetë ashtu. Edhe unë e ati me ndimin tje, po nuk uzoj me full. Ani thuj e të ashtu. Se mi gabimi i Gjogjës më në mi kushtu, tani shtu zguzaj me me full. Uroj të mos ndodh. A, si mas qyshoj të shku dinamika e meqet, dhe se që kam e mujtë me qindru të trunda. Dhe Grafim, ta japë mundësit ta ta thua është tashi se po e the pasit përfundoj, nuk ta quaj, nuk ta logaris. Okej, gjithmon në interes që të jemi profesionist në këtë transmitim të drejt për drejt dhe me këtë komentim që ven pikrisht në TV1 dhe në Telkos Kosovë, për Kosovë dhe në Divo, platformën në Shqipëri, nga stadiumi Fadil Vokri, spektakli i boksit, në do cilin krye fjale do tjetë Haxhi Robin Krasniqi. Në peshën gjysmë të rënd, ashtu si shkojnë gjërat, pak mesnate duhet të ndodhë këj duel, sepse jo vetëm që nuk kemi patur asnjë nga këto 7 meqe deri tashme, apo 6 para praket ndo një mbyllet të para koshme, gjithashtu është vonuar starti, fillimi i kësaj mbrëmje për shkak të motit të keq dhe të reshurave të shiur që jo pak kanë vështirësuar punën organizatorit. Nisë raundi 4. Stili një, oho, një majtë direkte, por e fort. Levizet i kohë shumë të mirë, Armendi. Edhe është i paparashikueshëm, ta mamë kur mendonë se kërkon hapsirë për të djathën, të lëshon një të majtë fort. Ja ta është kombinimi, ja është mosh momenti, iniciativa. Po të vazhdo, por Gjogjaj, edhe më ti, një dyshe e kombinuar, provon të përgjigje të mashitua. Provokime që nuk është se i bëjnë për shtypje Gjogjaj, vazhdojnë të qëndroj besnik strategjisë së ti, luftës së ti, rrugës për mes e cilës kërkon fitoren. Është duke argjuar minuta e 2 e 3 në fakt e raundit të 4. Hajde! Sërish Gjogjaj në moment të mirë. Një majtë e fort, i kombinon tashmë një seri grushtes të sakta që lodhin jo pak kundërshtarin. Gjithsesi arrin të mbahet, pavarësisht kësaj të djathtë të fort të Gjogjaj.
Humb ka dal edhe forcën pavarësisht se provon Mashitua nuk ka nuk kanë peshë këta grushtet e tij. Teksa Gjoxha vazhdon të jetë në lartësinë e njëjtë. Gjoxha njëjë si rundën e parë si tash është iniciativën e kot plot. Dhe mënyra dhe pesha, shikojmë intensiteti i goditjeve, tregon që ka një përgatitje të dur fizike. Edhe pse ka nisë me morë vete pak, ma që tua. Realisht ka dhënë ca goditje në këto momente, por mënyra se si lëviz Gjoxhaj nuk është se i shkaktojnë problem, qartë. Dhe kjo është momenti ndoshta më i mirë, pavarësisht që nuk rrezikon Gjoxhaj, por deri tani Mashitua e parë që merr guximin të sulmoj më seriozisht. Vazhdon që me disa gjeste të ndryshme të provoj të provokoj, por gjithçka sipas planit deri tani 10 sekondat e fundit të këtij raundi. Një kombinim i fortë i Gjoxhajt, edhe më tej përfundon. Ka përfunduar raundi. I katërt. E shfrytëzon këtë mundësi, këtë iniciativë për të grushtuar pak rivalin natyrisht në atë sulm. Mendoj që nuk ishte qëllimshme këtu, besoj që nuk kishte dëgjuar që gongu kishte treguar që raundi ka përfunduar. Jo, s'janë qëllimshme ato. Nuk e ndëgjojnë të buksu. Thjesht, i ke nisur një rrugë, e ke lëshuar. Ke bërë gati armën, nuk ndalet plumbi. Bash. Ka probleme me këpucët, i duhet të... Do shfrytëzoj këtë pauzë dhe vazhdojnë të kenë probleme. Tash nuk di ky personi që e hoqi nëse do ketë probleme me sponsorin. Dikush ka paguar për të qenë aty, por realisht pjesa e materialit me të cilën janë gjitur këta reklama brenda ringut, jo pak probleme ka patur për boksierët. I zbathur do boksoj. Ka të drejtë, zoti Afrim, më thuaj këtu? Nuk unë po edhe së... I numron arbitri... Që ndodhë tani? Që ndodhë tani? I kanë pojtë patika të rëshosin edhe tash dhe mi ikë, po... Këtu zbivën e që i ka drejt ashtu. Zhgënjus mënyra se si përfundon këj duel, më vendim të arbitrit Florin Berisha, vendosi që të heq këpucët e ti sepse rëshqiste në ring, garuesin nga Afrika Jugut, Lebogang Mashitua, por boksi profesionist ka ca regula tjerë që... Atëherë, si pasoj e heqës simpatikave apo këpucëve nga... Lebogang Mashitua diskualifikohet i njëti për arsye se duhet të kenë të veshura patikat gjatë kohës që luftojnë. Ky është me fjalorin e futbolit karton i kuq. Bash. Del me karton të kuq apo humbje zyrtare 3-0. Natyrisht flasim për boks dhe këtu presim shpejt që gjyqtari Florin Berisha ta ngrej dorën e fituesit, edhe t'i kemi disa fjalë nga Armendi. Me mënyrën se si boksoi Armend Gjoxhaj, vërtet kishte merituar një fund tjetër. Unë nuk kuptoj vetëm cili ishte qëllimi dhe mënyra e këtij vendimi nga ana e trajnerit, sepse nuk kisha parë kur në boks një humbje të këtill, megjithse mënyra se si Gjoxhaj po dominonte takimin, duheshte të ishte një fitore me boks, por kështu që është diçka e papar deri sot, nuk di nëse të ka ndodhur. Nuk e di unë tash, trenerit Ina Bonbaki edhe me qëllim e ka bo, por mështë
Dëm tumba shumë bokseri. Mos gjysma e turpit të themi kështu? Bash. Gjysma e të keqes. Për para knockoutit, mbase një arsye banale për të hequr këpucët. Mojshës. Diçka e palej. Pa imaginushme kja me jek pucat. Atëherë, pas diskualifikimit, fitues i këtij meshi është boksieri i cili edhe dominoi gjatë gjithë kohës, Armen Xhoxhaj! Ka fituar Armen Xhoxhaj, e merituar, por mënyra se si ky duel është mbyllur ka lënë të pakënaqur dhe shohim edhe Xhoxhajin, pas pak do të dëgjojmë edhe prononcimin e tij ekskluziv.